Të jetosh në lagjen Skënderbej në Elbasan është kthyer në një sfidë më vete. Shkak për këtë është bërë mungesa e ndërhyrjes në infrastrukturë, kanalizime, pastrim dhe ndriçim. Banorët mbajnë mend se investimi i fundit i bërë këtu daton që nga viti i largët 1996. 96 që ashtu gjithë rrugë fshmëtet, tash çfarë bën ja? Mushi ja, këta janë mush vet privatisht. Këta gropa që i mushin vetë. Këto gropa që përshkojnë të gjithë rrugën kryesore gjatë dimrit mbushen me ujë, ndërsa në verë krijojnë pluhur. Të ecësh në të është shumë e vështirë, sidomos për fëmijët. Shumë e vështirë është, shumë, po çfarë ti bën? Të tjerë banorë thonë se ndihen të harruar nga bashkia e Elbasanit dhe nga kryebashkiaku, të cilin ende nuk e kanë parë në këtë lagje, qoftë edhe për t'u njohur me gjendjen këtu, edhe pse ka më shumë se një vit në krye të bashkisë së Elbasanit. Nuk kujdesohen fare, rrugat janë po i bret. Kemi bërë kërkesë në bashkitë, i kemi thënë, hajde shikoje, janë gjithë to shtëpia dy kaçe, tre kaçe. Hajtë më futni, po investojmë dhe neve, vetëm vazhdojni punën. Në këtë lagje jeton një numër i madh banorësh, ndaj edhe investimet janë të domosdoshme, të jenë të shpeshta, por deri më tani, në të nuk është vendor, duke i lënë këta qytetarë që paguajnë taksa në mes të gropave dhe baltës.